Skënderbeu mund 2-0 dje në transfert nga Laçi duke vijuar të endet në vendet e fundit tabelës së kategorisë superiore. Lojtari I Korçarëve Vangjel Zguro bëri një postim në rrjetet sociale ku ka shprehur pakënaqësinë e tij për arbitrimin ndaj Laçit. Arbitri ishte Eldorian Hamiti, ndërsa në var ishte Florian Lata. Zguro shprehet se gjyqtarët po dëmtojnë shumë skuadrën pasi kanë ndikuar në 4 nga 6 ndeshje. Jemi ekip që gabimet I shikojmë tek vetja në fillim, pastaj merrem me gjërat e tjera. Boll më se po e bëni balt. Na lini të luajmë futboll dhe lëreni të fitojmë I miri. E kuptoj që njerëz jemi dhe mund të gaboni dhe ju, por boll se keni 6 javë që na keni dëmtuar në 4 ndeshje. Ta dini se nuk na mposhni dot lehtë, sepse ne jemi Skënderbeu, shkruan ai. Aktualisht Skënderbeu synon që të harrojë sa më shpejt edhe këtë ecuri negative në ndeshje.